Kjo situatë po kulmon me njerëz që bëjnë ndërhyrje kirurgjike. Këta për ndryshimin e identitetit gjinor. Dhe këta njerëz i quajnë transseksual. A nuk duket shumë tragjike kjo situatë? Allahu subhanahu wa taala na ruajt, domethënë këto padyshim që janë krime, janë gjynahe të mëdha, të nxiten të rinj, të reja, burra dhe femra që domethënë që kanë këtë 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 lloj shtrembrimi, kjo është shtrembrim, domethënë, njerëz që që kanë pësuar këtë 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 degradim të madh dhe pastaj domethënë i nënshtrohen operacioneve kirurgjike, gjoja domethënë femër që do do gjoja do bëhet mashkull apo mashkull që do bëhet femër, pse se nuk e ndjen veten si femër, nuk e ndjen fe, veten si femër, edhe do bëj domethënë një proces të tillë. Shumë e rëndë kjo, padyshim që është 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 krim. Është mëkat i rëndë. Dhe këta njerëz që lejojnë gjëra të tilla, që stimulojnë gjëra të tilla, ë, padyshim që e, janë njerëz të këqij, janë keqbërës, kanë arritur kulmin e degradimit, prishjes dhe shkatërrimit. Allahu subhanahu wa taala na ruajt. Amin.